Rikthehet në qytetin e Durrësit, Bienalja Netët e Muzikës Klasike, nga violinisti Florian Vlashi. Aktiviteti organizuar çdo 2 vjet në qytetin e lindjes së violinistit, përfaqëson çdo vit një tematikë ndryshe. Tema e këtij edicioni, i cili do të zhvillohet javën e parë të gushtit, do të jetë Spanja, një përzgjedhje kjo jo e rastësishme. I dashuruar me tingujt e së bukurës dhe të Spanjës, vendi ku Floriani punon prej vitesh, ai tenton të krijojë një lidhje mes Durrësit dhe muzikës spanjolle. Kam kënaqësinë të prezantoj ditën e parë sot, që do të zgjasi afërsisht një javë. Është festival si gjithmonë me të njëjtën strukturë, ku çdo natë do të dedikohet një epokë të caktuar të historisë muzikës. Pra është si gjithmonë një shëtitje në epoka të ndryshme të muzikës. Ashtu si edhe para edicionin para kaluar, ky edicion do ketë një temë, një fije lidhëse që do të jetë Spanja. Spanja si një shëtitje në vendin në shëtitje muzikore në vendin e Cervantesit. E veçan tjetër në këtë aktivitet është Alessandro Castriota Skanderbeg, një pasardhës i heroj ton kombëtar që vjen nga Italia. Do të kemi nderin të prezantojmë aktorin dhe dramaturgun Alessandro Castriota Skanderbeg, stërnipin heroj ton kombëtar. Per cui mi sento comunque ndjehem pjesë e Shqipërisë. Sa herë që kthehem këtu ndjehem shumë mirë. Jam i nderuar që jam ftuar në këtë festival. E kam shkruar këtë monolog posaçërisht për këtë aktivitet, ku kam analizuar një aspekt i cili nuk është analizuar dhe aq shpesh, ai i tradhtisë. Ky aktivitet, i cili është organizuar që nga viti 2003, vazhdon të ruaj traditën e tij të mirë, që koncertet t'i zhvilloj gjithmonë në mediset të veçanta, duke ju shmangur monotonisë të organizimit vetëm në salën e Palatit të Kulturës. Një nga këto mediset, këtë vitë të jetë dhe aji spitalit të qytetit të Durrësit.